Ivica, kot po të pyes. Kush? Sali Nivica. Nuk e E kemi rrugë në Prishtinë. Zëdhënësi i Komitetit për Shpëtimin e Kosovës. Unë e fjalën tonë, bisedën tonë, nëse kam Është paraardhësi vëlla. Është vra për këtë punë. S'ka nevojë me rrejë është, është, është vra për këtë punë. Ty t'i ndëgjova fjalën. Ku e di ti që kam lidhje me Serbinë? Më la më me me ne e pra, albinistët të punka. Po albinistët të punka. Albinistët vetëm shajnë, vetëm shajnë, vetëm shajnë. Pro Serbie. Veç pak, veç pak, të lutem veç pak. Po më? Se ti tash, duke qenë se i ke qef ti me bo këto kamerat e fshehta, kom menu se o kamera e fshehtë. Qa është kjo vlla? Se? Ja, jena të bëjmë emision. Jo, jo, zotni, të lutem. Mbyllë emisionin, ikim për Tiranë. Mbyllëm emisionin kur dush. Veç një, ja, ja, një tralla, e veç biseda është. Jo, nuk ka pralla. Unë jam realitet jam. E qa realitet? Unë jam realitet. Albin nuk i thom Albin baba, ti e thuj. Për mua ba, po. Jo, kret albinist. Qe tash kallzoj, qe. Fëmijën kur e ka rre. Kena ardhë prej Tirane, kom menu se është kamera fsheht. Jo, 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 s'ka problem, është, po shë prej Tirane, mirë e ke po shë. Sa prishme. S'ka rënd kamera fsheht, urdhno mus, ja. Okej, go. Se cili për vetë. Çka fole ti? Bëm ta kthej përgjigjen. Ti s'ja din emrin, ç'a tradhtari? Biseda është tradhtari, beseda tradhtarit është. Kush? Avokati që fol. Kush e ka emrin? Po shka di me unë që e ka emrin, unë jam ashtu. Bisedën është tradhtar, beseda është tradhtar. Është ka. A është ka bisedën? Nuk e pranoj bisedën tradhtar. Deri tash kam pas respekt për po, po është këtë më. Edhe prej veteranëve. Jo s'ka lidhje, unë jam unë jam i vërtet. S'ka shanse pralla. Veç pralla. Jo s'ka shanse. Jo s'ka pralla. Jo pralla, pralla ju nëse folni. Këtu emisionin unë rri këtu. E ky të kallzon pralla. Jo, unë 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 nuk i nali prallat e mia kurr, se janë të vërtetat mia. Prallat e tua janë vetëm pralla, se janë pralla. Fol me Sadrin se me me sa prej Sadris kam ardhë, e ky si i zot shtëpi më ka prem besë. Krejt studion ta kthej për poshtë. Krejt studion. Ja, mo, mo. Si jam të luftu me Edi Ramën e me krejt atje në Shqipëri, vi edhe këtu. Çka e Unë mes Prishtinës. Unë a kthen të studion, a se kthen nuk nuk e di. Jo, jo, unë e di. Qofse ti Unë e di se Albin Kurti, Albin Kurti është heroi i kombit për mu. Albin Kurti, unë e kom der, unë e kom thonë që u kam një shokin aty, si kem der gjak për këtë vend. E, jo, nuk kem bo, kam jerë pse. Ja, ja, se kena bo, Vilsan. Ja, ja, unë Lirana, ja, Vilsan, të lutem. Unë i qes krejt prej studios tash. Ja, ja. Të lutem Vilsan se s'ki as mikrofon të kisha lut më ul me përcjell emisionin, ke orë me Altinin. Ky emision nuk vazhdon kështu, Sadri Nuk vazhdon. Tu kisha lut Vilsan, të lut na vëlla se e ke orë me me Altinin, nuk i as mikrofon. Unë s'e kam gajle. Lutet, ja, ja. Nëse vazhdon të njëjtat ritme. Ja, ja, nuk vazhdon. Okej, secili ka argumentet dhe mendimet e veta. Unë e kam argumentin tim. Po fjalë. Argument, nuk më thon emrin, më fol për emrin. Unë e kam luftu për veten. Emrin, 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 si e kam? Ta ndaj kam fol. Ti si emrin më? Hej, si kam emrin? S'kam nevojë me ta ditë emrin. Unë bisedën e dëgjoj. Biseda o tradhtare, jo ti. Mo, të kisha lut, Vilsan. Biseda, biseda edhe Ramushi. Se thot Ramushi këtë gjë. Po, në pet, edhe Ramushi e ka tradhtu. Edhe e tradhtarës. Po, edhe si të serbi. Ramushi e ka tradhtu kauzën time. 24 vite ku qenë unë, e ka tradhtu kauzën time. Kauza jote është Albin Kurti. Vilsan, po. Ka me ka me ndodh përleshje nëse vazhdon. S'ka problem, na unë për veti. Unë ulna atje po. Ja, s'ndodh përleshje. Unë vazhdo. Ja se Musa e ka është i nxehtë, po është burrë i mirë. Ka kom unë? Unë jam shumë në rregull, a? Po, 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 Musa. Pra dhëtë emin gjithmonë e foli realitetin. Po. Po. Ulu, ulu, të lutem, Vilsan. S'ka, e ka. Fidan, ulu. E ka, s'ka, në realitetin them unë gjithmonë e foli. Po, ulu, Vilsan. Pa problem, ja, realiteti si sjellë vetën. Fal. Po, A ta bëj ndërhyrje të shkurtër? Po. Sot sot gjithë shqiptarët panë me sytë e vet si funksionon albinisti. Albinisti është një njeri që akuzon këdo që i prek Albinin me libër shtëpie. S'ka fare turp që e ofendon, që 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 e ndyn emrin e tjetrit, nuk do me ditë. Po i prek Albinin ke prek Perëndinë. Këta si enveristët e vitit 1991 në Shqipni, që bërtisin dum dum Enverin, dum babën në vitin 1913 me Haxhi Qamilin. Këta janë njësoj. Kjo është ajo që ka bo Albini më domin më të madh Kosovës. Ka kriju lukuninë e, e albinistëve, njerëzve që nuk duan me ditë kë kanë përballë. Mjafton që u prek Albini. Po problem, s'ka problem. Po, po mos. Po të kryjnë. Hala në Ballkan nuk ka shqiptar që ka dhënë kontribut sikur Albin Kurti. Hala nuk ka në Ballkan. Pse? Unë jam i vetëdijshëm, pse? I ka rujt kufit, para dy ditë në Velipojë, nejta me shok njësi speciale të po. policisë, edhe luftëtari i vërtet i plagosën, e kom dëshminë e këtu që ka qenë me mu, tha Musa Smajli. Tha shpesh serbët, shpesh tha serbët na bin dhurata na bin neve, tha në punkt atje ku jem na policia, thonë faleminderit për juve, për Albin Kurtit që na ka pru këtë liri, se na jena konë. Po pse më lirin Albin Kurti ja u solli juve? Po si ja u solli Albin Kurti lirin? Po se atë lirin po vranë u prenë shqiptarët e Kosovës. Lirin e kemi fitu, po lirin duhet me mbrojt. Po pse më Albin ja u mbrojti ju? Qysh guxon për shembull izraelitët janë të këqij për Shqipëri. Kush ta thotë? Nuk ka shans më kon izraelitët të këqij. S'ka thonë. Kush ta thotë të këqij? Ja, s'ka thonë. Ti s'gjon nga veshët. Ti s'ke ti s'gjon nga veshët. Jo, po, po. Unë thash, ata po i sjell Rama, Pikërisht bashkë me familjen Soros, Ku me bo më marrë mu Izraeli këtu? Po me na përzon ne me të sjell ata. Jo, me na përzon. Po hajde shif Shqipëri që ka një gjë. Po ikin gjithë nga Shqipëria. Brez mas brezi Po i përzen gjithë shqiptarët. Ku jeton? Unë e di, një jam një shqiptar. Ku jeton ti? Unë jetoj këtu. Po i përzen gjithë 1 milion vet për për 10 vjet i përzen. Jo, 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 jo. Si jo, jo. Edhe në Amerikë. 1 milion vet. Në Amerikë, Amerika. Po sa jemi ne me 2.5 milionë? Amerika, sa ishim? Sa popull ka Amerika? O vlla, shqiptarët, shqiptarët, janë janë raca jonë. Po ju të Albinit e mohoni dhe shqiptarin, vetëm e mbrojt Albinin, vetëm e mbrojt Albinin. E, ai ai qësojmë se e kena një, një situatë shumë interesante, e kam një këngëtar sonte të ftum. Me neve sonte, Agron Nuksmolli. Hajde Agron. Agron, faleminderit shumë që erdhe. Respekte. Musa besoj pe njeh. Edhe avokati Altin Goxha nga Shqipëria. O lështir. Respekt. Mirë që erdhe na pështuve se kem të urrej për pak. Faleminderit shumë që erdhe. E pse më urrej? Po qështu debat, e jo Albini, jo Albini. E kem një albinist përbetum edhe e kem një një kritik, që me ndryshe. Kritik të Albinit prej vitit 2004, kur ka ardhur për herë të parë në Shqipëri. Po sonte s'kena ftu me knu ty, besoj dhe din. Po atëherë pse më ke thirrë kështu me prapavi? Jo me prapavi, jo po. Na unë i kam njerëz të me dhe jam prezentu edhe këtynve. Unë e di që të ka ndodhur diçka me një të bim Vetëvendosjes. Edhe e di që njeri ma të flakt, edhe njeri që ka dhonë gjithçka. Ju ka bo kongë. Edhe njeri që ka pranu kërcënime e po. sharje çdo ditë, pse i kum knu tri kongë, eventualisht katra. Qëtu në studio teme ke knu 10 kongë për Albinin, 20 herë ke ardhë. Po nuk më ka ndodhë vetëm par dje, po më më ka ndodhë qysh mbëti, qysh prej 2021-ës me të njëjtin person, Po nuk e kum ba të madhe. Çka ka ndodhur par dje, po më intereson. Po ka more vesh ti. Po tash. Tash ti si ke dashur me rujt për media, po na i kem të njerëz aty, na i çojmë. Mas pari, ju përshëndes nga zemra gjithë juve dhe teleshikues. Pak me vonesë, po ti më ke thirrë sa kesh në Zvicër për vikend. Po. Më kanë ardhur thirrjet, kështu që më tha ki me ardhë me knu se i kam do musafir. Po pas që marr vesh si e di qysh je ti. Kështu që ai personi nuk ka problem veç me mu, po ai është edhe ai është anti-Albin. Po qysh anti-Albin, a është a është parti ai? Ai është në parti, po mu ma merr mendja ashtu. Kush është sonte, a mujna me përmend emrin e tij burrë? Po çka me thonë, ai u kon kandidat edhe për kryetar komune, këta i thonë kryetar bashkie, në Therandë, në 2021-ën, nuk ka fitu, edhe i ndjeri Fadil Llugaxhiu më thirr, thot, me ardhë me festu në estradë, Se ka fitu Bali Muharremi edhe na tu festu aty mas të nesrit apo të mas nesrit më takon ai është Sali Zyba më takon në Shirokë te Refki Sopa që e ka lokalin aty edhe më thotë tha pse ti ke shku atje me me knu thash unë jam artist unë e knoj ku du unë edhe kan du po nuk jam artist që e veçoj vetëm këta me knu e tjerët jo i knoj krejt edhe i kum knu krejt kështu që Tha, djol dajs e kam, apo, apo djol dajs a nip, a qashtu diçka, tha Fadil Llugaxhin, tha mirrna vesh edhe me ta, e nuk e kum ditë, e më kish pas marrë inati, mërgata e më thirrin Agron.